Kombëtarja shqiptare ka zhvilluar sot ditën e tretë të përgatitjeve për dy ndeshjet shumë të rëndësishme të kualifikueseve të botërorit kundër Hungarisë dhe Polonisë, ndërsa për trajnerin e ri, fatmirësisht grupi vijon të jetë i plot me përjashtimin e mbrojtësit Erjon Hoxhallari, që ashtu si fizioterapisti Arzen Voci, kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Për sa i përket futbollistëve, është e qartë se ekziston një optimizëm për ta mbyllur grupin në vendin e dytë dhe për të ndërruar botërorin Katar 2022. Kombëtarja sotshme po zhvillon shumë ndeshje shumë të mira dhe shpresoj që edhe ndeshjet në vazhdim të bëjmë të njëjtën gjë. Dhe normalisht piksynimi jonë është që të zëmë vendin e dytë dhe pse jo mos shkojmë kombëtare, por këto në botëror. Por këto gjërat detyrimisht duhen përqendrim dhe duhet bëjmë gjërat mirë dhe çfarë na thotë trajneri. Ndeshja e parë e kuqezinjve do të jetë të shtunën me datë 9 tetor kundër Hungarisë në transfert, një kombëtare të cilën Myrta Ozuni e një mirë, pasi aktivizohet me Ferenc Varoshin. Normalisht që ndihet shumë pasi edhe në dhomat e zhvleshjes me lojtarët flasin dhe si nga terapistët edhe. Të gjithë presin për një ndeshje shumë të bukur dhe normalisht që ata duan fitore, por mendojnë se kush ekip do bëjë më pak gabime, ai ekip do fitojë. 3 ditë pas përballjes me Hungarinë, Shqipëria do të luajë në Air Albania kundër Polonisë.